Oj nuse, po nuk fshihet moj hallës prej nalshit, po prej poshtit. Po nisja prej poshtit edhe një herë, se si ka i bjen fije hiq. Oj, të ishe në asaj kono sistem kitë kryta me ta këput, po. Së më ngoj ka jo. Fshije, fshije pak ma mirë, se s'po di që. Oj, kunat! Kunat! Paja, paja qëto! Sa boj, kunat? Ajde, ajde. I, më i ta kish këput kryta, s'po di ke me fshi as kurgjo. O, kunat boll mirë, e ka hijeshu shpijën, po kjo moj është e re, e qik hasreti, boll mirë ko ka të fshi. A lodhe që ka jam? Jo, no, një. A, në që ka mani, hajt ka dhe ka dale krejti vonë. Jo, valloj, për e re edhe unë e kam fshi edhe ti, kejt jena fshi. Ja, për e re jo, po do të migro pak ma shumë e me punue. Shuj e kunat, shuj se dje ka orti, sot minerja pas ke nis edhe me këto, a? Ja, ja, unë e kunat, vish mi kallzoj që fshijet. As jam t'jo rrok, as kurgjo. Nuk më ngov pak, a mira mirë, po mos më ngov, më ngov ty. Kene me shku, lamsh. Jo, kunat, jo, aja është e jemja. Ti, këtu veç edhe naj dit, e kismet, po t'jap me ullë edhe ty. Jo, jo, ti ullë s'un më jep mue. Po, këshyre kunat që po fshin ka, bile është mirë edhe një herë mira fshin. Jo, çka. Mirë, jo. Jo, çka, mos e ngo këto, se kjo ka fjalë të mosh sa dush. Po le të fshi, drejt është shka të më shikam, shka s'mon shka për shanë soptame. Le kjo shka të thot. E ti kunata jam, sa mirë është me nuk, sepse më i kunata më s'mirë është marrë më më në mu qatë buke, do petla me maru. E, që të ma ka dalë. A më thojshe, sa ta marre se kitë punë ka më mi bo. Që ka vetë tash këtë rinë tonë e përdore, e nis në naltë e bëni që ato petla e shkajni të bo. Se one, prej punë s'kam. Bele ka me ne halo ma mirë se një zoj. Bash zënjush, ha ne dën. E ke marrin, ka për bashkë bëni punë të shpis, që shumë mas mirë ti. Apo thu, kush kështë e burri ki punë sa dush. E, që tash unë po najt e boba e vlovi, po kënaqna, ka për ti nusën tone. Edhe veç vazhdoni udhën. Se unë s'ka me prej kur gjë heq. Hajt, çka jam, shka të më ish me punu, puna nona i pan tjera. Ani, ani, non, që shtu shte? Qa është që kem, mos e ngo këto, se kjo veç fjalë, ko, më ish mja bo një nirë, më ish mja qitë një kafe, një çaj. Faleminderit, që s'mon është qyri punët e tua që kam. E unë po shkoj pi marroj do petla, mja këthi babës do buk. E shi që nona që t'ka, se ma ke zdrita burrin e shtëpia. Se po i mrena, se kjo veç full që ashtu. Hen, hen, se boll e shtine, hen. Ka dalë hallës, ka dalë, se si të fshi mirë. Po ngojëm hallës. Nuk ngofshe mu, ke më konë dikushi. E ngofshe këtë vjerën tone, ka më të marrë pusin. Hall, ti vendin tan, unë vendin tem. Për një fjalë mos të prishëm familjen. Apo ne atë jemi. Ja. Hajde, nuse, hajde. A është si vera. Që u bop që të shaj për ty. Faleminderit. Shumë faleminderit. Për me është e nuse. Që hallë edhe për ty. Faleminderit. Që gënata e për ty. Faleminderit shumë. Po të lumshin duhet e nuse. Non, kjo është për ty. E ku maru vetë. Të lumshin duhet e nuse. E po qefi pas e mo. E, faleminderit, që shpine që zdrit. Jo, faleminderit, së nuse, po. Merre me që aty bëni trështëna. Valla, be ti një e keve në në raj. Po, po, po shihet. Sotra më nuk. Hallalli këtu. A pëlqej, pëlqej kjo lijem ty. U shumë e mirë. Po, e sojt mirë, familjes mirë. Që ata jo të thonë, kini men, ka pronët, ta rujmë që nuse. Ejt me gjithmonë që i kish që nis këto sene. E. Po kunata, ma e pa këto ti që i Ja, kunatën e moj këto vetë, moj ti tu ato në të mija, të mas mire. Ani, ani. O, që është të vlo. Mos ti përzim, masi ma pas kam drejt, faleminderit. Po, në, në, po, ty ta ka dhonë, moje ti për veti, po, qartë. Mas mirë ti. Po, po. Mas mirë ti. Secili për veti. Valla Betjol jem, ja ki pikat me këtë nuse, e na ki gëzu fort, se shumë bre nuse, mirë e si jashme. A me jonë për. Qi këta maqinit. Dhe thesha qëti babës tem që në shtatë katunë s'un gjoj kësi nuse, dhe ka i si djali jem se ku ta mash nuse, është njaj. A dhe shë bo? E ta shëngani. Oj kunot, ku është nusja? Që ato pekla ku metën? Ka dalë kunot, mos u ka se tash ne vjen pekla. S'ko ka dalë. Nuse! Oj nuse! Hajde, hajde ko! Bere që ata bok, se jena tu të prit. Që e bravo korritë për pak. Qa është? Jo, vlla, jo, se mos ta kisha thirr ty bën kish ardh. A kupton të atë në si me sheqer? Me, kele me. Po nuse, o lati të burrët që të. Jo, jo, nuse, ka dalë. Nuset nuk ulen te burrat, po nejnë n'kom. Që i bëmë nejnë n'kom? A shka në këto adete edhe babë? Ka dalë nipi jem, ka dalë. Mos mu ulë nusja. Se si gjyshet tona e katragjyshet tona nuk janë ulë te burrat, po janë nejnë n'kom. Kjo është adet edhe adet i moçëm. Ej, ngam, ngam veç pak tash. Çfarë adeti? Lej adete që kanë bo, ka pak ka pak jena me hjek ato adete. Mos e, nuk e ki mo nuse. Kjo është që kur qika jam këtë shpi. Ule, ule qika jam ka dole, ule që të. Edhe ti, boll mo. Leje mo ata adeta, mos na mëso neve. Ma e re se je, që na, i dim na ma mirë. Qashtu, merr, merr Petra, merr se i pasha të për mara. Po, valla, se ko që shka në më tu për nata, vëllë të hanë. Po ti ne gati jo në ty, se sa për ty po, kish mejt. Merr edhe ti një ha, e mos je more, se ti e kësaj shpije jetë është. Se she mirë e she keq, shka me bo, a nita s'nita apo s'po, merr ha buk ti. Allah hile hani buk, grani një, ton buk, jani ma bjetët. Ma zhbuke. Po djali jem, e pja një, një petë nuses. Merre nuse, merre. Merre me një. Faleminderit një. Pas në ndrejsh për marako, bo. Mm. Lumshin durt oj nuse. Mo që s'pas në hamun që se vetë, lone. A po të hati djali jem. A po që është të hati. Të po ftoj me vjen. E veç hati. E bre bob, dorës më mirë, dorës më në mirë e kena pos. Po qysh më bo se kena pos mirë? Ka vënë më lahile e këna. Po, la fort. Pasha zotin, ne. Pa ju knaqëm kete. Kësi më bëdhe, lujtë më bëdhe, se kanale ka, e këtë e shkyve të boni, ka paku, ka paku. Pa e po ushëll. Ai ma, ma sha po gëzohen fëmija, po kënaqen të lujt, se do të mlaj vallai. Po ta që. Këtë ka pak. Po, po. Edhe fëmija, po i dosh më bëtë për këtë, jo, jo, qa për menon që vish për ty, jo bon këtë doshë, më. Pa i kom menu që veç për mua. Ai, që e një më të ditë, ai të një. Ha? Po. Qa për? A për një qa për thët? Merë më shë aty, që edhe ty të shumë shpejt e një më martu. Ai sa dhe këti kena me bo dorës. Që më mërguja. Oj nuse, po shka s'po hanë që tash? Ki mos i pas ke bo vet, ha dhe ti. A mos na shta na i ke bo neve na i sene, po ruhesh mos më hëngër për veti. Shumë më shë, e, që më O mërguja. vlla, një s'me më shili gojën. Qka është pe thom? Neve hajt hani jo e, kjo mos po ha për veti, po runa. Po shka janë më këto, më më se njerëz se kemi shku në mëse për vi, po më më se i vje keq që ka orë shpit huje, ka da ka dore se ha që edhe kjo ha. S'ka qka me orë keq, se te burri vet ka ardhë. Po, po, në, në, janë po gujën e madhe. Për këto, ko kush fol, s'ka me ty me fol. Që Edhe mos mund me le ka me me hongër. me fol edhe unë e po foli qysh ma don kokra qifit. Po ti shumë As qefe se kishe nuk po. nal e as kë. Shka është po thëm, mos jam të rrejt nej Ka sa. pesho shkrytë në huq, se kjo ka shkel dikon, nuk është mirë. O vllavi jem, se qëto na kish pas shkrua kjo nusja jote. O të kisha shkru, mo të kisha i qofën ty. Po. Që fjalë që ti thojsha. Që? A i ka i një? Se po pi keq edhe para nusës tash. Po, që ato fjalë që i folëm atë dita, që ato fjalë po dalin. Po, po ta la bukën plot. E në zem djallit, dhe shkri po po. Shuj, se sen s'din unë që kam fol me vllovin tem. Qa pas ke folë ti njeri? Jo, ko ke të fol tinza të bo plane tinza? Ja, ja, s'ko këto plane sen. Si motra me vllo që është fol, kena fol. A në qoftë se kish ti naj sen, eh moje që tash. S'po t'jenë more për nusës dje ka o. A o to që që s'peti qëfar, qëfar drejt që kena në shpea? Jo, jo, në sen nusës kej që s'jam ka i thëmë. As jam ka e ofendoj, e as ko gjë. Unë, vish ka, është pe thëmë. Pi thëmë merr ha edhe ti, që shpo hajna edhe na, mas i ka maru vetë. Oj nuse. Allahine, po këshër me pashë si pjetla, poshtë zëti që na i musha një sanse, beni vallaj, kishe nëjës, o i kishe kënon, që, hm, gisht me lipi. Po, po, që, me një herë. Haj. Nga një vëmirë ka vjo them. Edhe një herë, jam një zoni në sytë nuse të ma qu zoni, ja këtu, ja këtu. Që, kush jeti këtu me, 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 me thonë në Unë jam qëto edhe oni ka Mos im shot, mos im shot në karvesës, po tham, mos im shot. Ajde se ma livdojsh, jo më mirë, nuse, po tham. nuse, nuse, Unë nuse. ti kena me bisedu diçka, po veç unë e ti. S'kena shka me fol na mo. Ej, unë jam këtu edhe ti qap, edhe ti, qap. Ja, veç... Dje ka orë me me një tak, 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 tak. Po prit një pak, a di që është e rej? Halo, ka unë shpi tërë, kjo është e huja. Prit, ta mo, a i kom thonë, ta morë me të mirë, s'po, kur që të fillim. Edhe na të sillim mirë me të. Jo, vallai, vëlla, sa ta ki këtë grua, vëde për mashallah, ka grua, që ka aq, moje nusën, bile, tretën ditë, se ki qëto. Edhe babë. Unë pras, para se me i dhëndër i thash një dy fjalë nusës. I thash, dush më me dish babën e nangën e hallën. Po, Po aja ku ti she që këto dyja nuk po duhen në mos veti, qysh po fritëm nangën e desh aja. O mirë, që ato jam të thonë edhe unë, tanë kësë jam të thonë që Mos e ma keq, Po ma shkori këto dyja, o këto dyja. O sen, moj se unë të bo unë. Ja, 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 po, po. Jo dyja ma shkori të në nusa, aja s'ka vaj heq, po nga një mirë sa po të thëmë. E pora e mroma, mos jam një asnjë zomu. Ju, bile s'poku në sytë soj. Nëse kina që janë unë thirë, unë kallëzën, edhe ti. Ja, për s'është kjo, more. Hajde të ti njeri, se si cilë e një bërlogën e vetë, se kom shti me pul më bokë edhe ti. Ti dush me një farë motre ki, qa po më gjuhesh mu? A ti di çfarë motre ki? Kam kallëzu Allah që s'jeti për këtë grum. Që, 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 mo, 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 qysh more s'jam pa, di sovjeti ka martesë me të për të Ardaj, kam kallëzu me vak, po s'ken ku. Vallahi do sene. Ani, shkoj Po ke ti ma be bash- livdoj bash- kerin. As me fshin s'po dike. Ai s'di që të petla që ka bo. Po s'është i bo për ty e kunot, në to hongshin ha, mos të hongshin qu, që koj ki derën? Do të Po me të di bo pak për a, derën. be- a haberin për këtë punë. Edhe na lja që të boj. Se kjo mu derën së ma kallëzon ka e kam shpitem. Se edhe kjo, ko gjë e ka hup këtë loqk. Ka ardhë nuse edhe kjo në këtë shpi. Sikur ajo tjetra. Qysh të ka fol ajo tjetra, na lja dhe kësoj. Vallahi nuk e di mirë jo, që i keni nis mirë jo, po unë nuk lejoj, pa që të që me nëndi. E, ja nojë gujën, ti nusës tone edhe one nona. Edhe one s'ka me fol. Qu ti me mu, qu, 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 qu. Rahat s'na love një trup. Qu, qu, hajde, mos e zgat. Dhejti mrena O, s'më love. hec. Qo di? Qo i kam një di lopë me ti? Ja, unë se kam di që i bashkë qështu. Ej, holla, kërka se kishi pos këtë nonë. E më Po vëlla, ta kësore. mos i ngase të janë llafet grave. A fishe shabohet, ka kanë të kollë shpia jonë. Që i kisha shti dy durzjan, unë që bëhet shpia jonë qështu. Shuj në pshuj, se më kone mira ajo nona ju të ishqu kë gjë herët. E kish vesh bile djallin. Po unë u dash, mja vesh djallin e mja bo punë të shpis. Shka bone ajo? U dash më orë në sëp vete me thirë, me def atë bile. Se ty be ta dosh nusën. Pa hajde se kemi me po vetë jo. O, Allah, mos i nga e këta, a fishe që jam grotë. Ku ka konë tu kollë shpia jonë, e na s'e kena ditë. Po mos i ngo ti hiç, bana që s'po nin kërgjë. E more bacë, unë i vogël jam, ma mirë të ngoj tyje. Qashtu vëlla, qashtu të vjen ma mirë. Hiç mos ngo. A nite s'nite, a poshtë s'poshtë, hiç, veç ti mu e ngon, qaq. Se valla nuk vje keq. Se dhe baci nuk menon kurrë keq nëse për tyje. Po hiç u këtyje se këtu kanë muhabet. S'kam punë tjera më të hajrit me bo e, shka me bo hajt, veç po rrokë mi qështu. Hajde dhe një mam diçka edhe mos e ngë mos e nis mi ngo ti llafet e grave. Po çu hajde me mua edhe dojmë jashtë punim diçka se edhe i mami do spira se kena me kollë kuptuar, hajde, çu. Çu vëlla. O Gori, a më gënë diçka? Hajde shka merre sakicën që që ke kalon boba atje, shka merre ta në ma bje që të dhe i qojmë të spira, ne? Hajde që po të pritën e që të sore. Oh. O lodhe ti njeri. Ja, ja. Po, hajde, ule, ule. Ule pak qëtë. Po mos është bajat mu qëtë. Po, jo, more shpeteme jam, ule, po tani. Ule pak po shëllë të se. Të ka ra të në ditën në komenet. A ishe lodhi nuse? Jo, jo, ti njeri. Është e bo, që të punë ka nuse, që të... Ti njeri me të vetë diçka bre? Fale, fisnike, fale. Se këto po merrshin me llafe, si halla, si vjerre. Atje te shpia jonë kurrë nuk janë merrë gratë me llafe. Po vallahi, as unë nuk i kisha konë ti po bile. Po kjo shpia jonë shkon tu kollë. Hera e parë që i nin ta hallën, e nënën, të polonë mos veti. Gjithmonë ku menon që janë të qu mirë, po se shka i ka gjetë një zot e di. Dhe nuk kanë që me, janë rrogë naj herë, aj, kanë folë mos veti, po, s'e di, jam tu çudit vallahi. Po mos u bë marak ti se këtu se në ndodhin gjithkon. Nuk ka thënë Badjova ku ko tym ko edhe idhnim. Ja po ti njeri po edhe kur dola në sabah me fshi qësajde, dol holla jote. Po? A po i tha kur qysh s'po din me fshi. Shihe ti, holla t'ka thonë tyje. Po valla aja. Po shka janë një ke holla se të fshi mira jo, e vend me thonë shyqyr që po fshin. Tani dol edhe nana qëto, i thojke nanës që kur qysh s'po di me fshi. Pa i garan që ato i pasan shti llafet ato. I kam me nanës hatër që, që të ka fol tyje, e garan që ato i pasan shti llafet. S'e di valla ti njeri e veç. Nona apet më bëke, thojke, mos ta nin, qatë më ish me bo ban. Po vallai nona ka gjithmonë e drejtë. Shka thonë nëse nëse një bubres nuk i ka shkel kurrë. Shka ka thonë halla, shka ka thonë ato halla tjera, krejt i ka ngu, kur në llafe s'e ka, s'e ka kthy kurrë hiç. E tash bash jam tu çudit me hallën. Po edhe me një anë baba pa gabim se. Ashtë më se të lepshin edhe këtë zgjidh, po jepe dikon, i ka bo dhe vjetë, jepe dikon, vele, ish rahatu ajo vetë, ish miratu e na. Po sha me bo, që, tash na kam një nderë, s'po kena sha me bo, po do të me doru shka po fol. Ka njëherë veç po fol që ashtu, shka me bo, veç me dalë kena. O ti njeri po, unë e thash edhe atë natë prom që mi respektu, kam i ti respektu. Po vëlla e di. Sot më mi këqyri këqyri, ja bëj një nerë, një diçka, po apet zo s'baj. Qa është më e mirë e fisnike, më mirë është ashtu. A po ves poshtë, a nitë s'nita, ka njerë më mirë mi mshil vesht, e më bo kështë s'po ni kurgjon. Se llafet nuk nalën kurrë. Se vallaj marrëm në një dikush, një këshini, dikush me artë me një hallën e nanën, edhe mos e bo zëtë me tyje, më rrok për kurgjon hiç. Dhe atë natë thash, mirë është me rujtë ftyrën tone, E me ia zdrit ftyrën babës e nënës tanë. E po shka bojnë tjertë, është punë e këtyve. Bano kështë s'ki po, as po nin, Vëlloj ma shumë nuk po di asane. Që më pason dikush. Që vje shpia jonë, që deregje. Vesh llafe, llafe, llafe. Ma mirë me do që të në malë, me shku me prej naj drunë, sen, me hifi këtyve gole. Po edhe pse, tash e fortë, nuk ka shpi pa idhnim. Qyre ti njeri. Unë s'kum ardhë as për babë tonë, as për hallën tonë, as për nonën tonë. Që është të vëlloj? Unë jam ardhë për ty këtu. Po fe di, e fisnike, fe di. Edhe jam t'i marrë vesh këtë punë që jam të shku. Po shë po të mone, sa bosh ti e keqe, bënë kështë s'keni. Edhe naj det, pe martojnë edhe hallën, inshallah, me emër Zotit. Shkon ajo te burrit, ana, që të thot pak shpia. Se që që ka nisë më do këtë, kësaj shpijës të do me dalë, plaka do me dalë. Po mos u bë marak ti, se sa t'jam unë gjallë e baba, kena mi drejtu këtë punë. Ti veç punë të tua mu ishe mi kry, thash edhe atë natë. Mi respektu, respektoj, mi ja këthi fjallë mos ja kthe, por që tërsen e posin vetën qafë ata. Jo, po ti njeri, unë me t'i respektu, me t'i nderu gjithë, po. Këto as nëse bëj gajle. E po që kjo më ka vitë për ti, veç që to po du me ditë, e po qerat hiq më stanin. Ket, ket ka më bo. Me emën Zotit a, pa i na, e man men mëre kur, kur dashmi të kroni tinë të. Dhe ke më më përdredhë qafa të këshyrë, mos po na shene i kosha, koshova. Me le ma i mena. A deta të bonare që thiri babet. A, thash na zoni baba et. E nuk po bëjke, nuk po bëjke më zatet nuse e dhondre para dasmës. Po se kom dit, e pi kallzoj babës, në qështo, qështo thash. E kom po lumën, këtë më tranu, po më pas po, ai mike, bajate, pse ki shkue? Po ai që besa, unë e shkua veç rastisht posh. Edhe thash, mos e kjeve aty, pse mos më të po ty e? Bile nejtëm pak, po, shu që zotit ta pesë na po kërkush, edhe që jam tash erdita, i na martu, e inshallah me emën zotit, kom na shku këtë jeta mirë. Inshallah të një, inshallah. U bac, u bac, ta pruna sakicën. A mirë, a ke bo. Sa je lodh? Jo, të që je. Hajde bac. Qa je bo? Nëse hemren, aty se më kemi marrë do spira të dru. U bac të një. Hajde. Hajde gure, hajde. Hajde Allah. Hajde se shk... Do më bas një vakt. Dije që të. Hajde Allah, hajde se... Allah, i shko në në deta, për që, do, do më afru dimri. Do të mja nisa orën, mi po do drume, do... A se po. S'ki faqe, ale i vogël je. Ndihmoj. Bo mirë e ki vëllai. Një mam se janë të deshmi bo do që parë thera, do rema, e kismet, mos më i qetë nusja, na i flinja, na i sen. E vëllai, ko, ko gjani ko që s'kena hongër. Thoj hallës, holla ja thoj nënës tane. Thoj nënës, vëllai nëna ja mas dasmës, ja nena, vetëm pa hongër as fli, as kur gjo. E na si nusja që ta na i qetë, na një. E, është mirë që të na mja për, mja bo hazër. E pse janë thy, po. Ua guri. Si ka zove po, si që shkalu e ndosëm heq. Valla bac, em, më të thëmë vërtetën jam knoq. Për Po. me? Po dhe kuj shia jam knoq, se posh. Pa e normal që kanë më knoq. Ku mos më knoq? Me topona, me defaj. E, pa dasme u bo. E ke po, gjali Salit, edhe ai prej ku martu. Po shka mërë vesh, kur gjë më heq, as që mërë vesh i u martu bile, as pa topona, as pa def, as kur gjë heq. Po ti që ku me dit, e ka morë vejushka, ku e di unë? Par dasëm kena morë, kena pos na, a e ke po për neve që kena po? Për ty halo ma zi kena po, kena me kallë ketë. Se den hera po nuk e dishme qyshe tekse. Qëtaja? Ha! O, valla bila, nga shë po të mirë. E bas. Së në krye mirë. Dhe veç pa dosëm ku me, këna me bo për tyje. Aj se e she, ke me thonë, mërbat, ke me mëru të një jetën. A kështu pak që se që t'ja hek ashtu, ja lojnë për, për shpëreta, për kupton. E që tu në shti, ama mos, ama, rrëtë se në shti dhe je lojnë. Unë e ju, s'jam lu. Tani merre një që aty. Jo, po, s'kaj, i, valloj, a na në argjit, u sa bet, në argjit, po, shka me bo bova, kish pos, kish pos qështu pore se, kish pos valloj dhe shoqni. Po më vëlla shau që dita mas shumë, s'ke shuki bobës heq. Cili? Vetë edhe, e ban men kur thoj ke që jam konë në ushtrime një, që pa tevni, vetë që jam ka dosh për menve. Ademi. E di, Ah, e di që thaj ke boba jam konë lumë atje në ushtrime të. po, që tash më kujtu. E, s'ke heq, e normal boba tha, e kom që një jerin me lyp, ku me dytë. E ka thirë, po ku pe dy shka, shka ko po ki. Edhe, fa, ka pos boll, vallahi, boll ka pos. Po inshallah, inshallah janë do të kënaqet krejt, e mos na i gjesin e i llaf, jo kështu, jo ashtu. Se valla boll mirë ka shku, shi që se dhe bashkë bëjsha marak. Po po vaki edhe plot sene, e ke po. Ja po fol dikush, ja dikush, qa po që ta dojnë këtë mirë na? Jo me vëllë vjen, jo. 10 vin, një ve vjen për hakikat. Non tjerë vin vjen që më ta këshyrë, qysh më ta prish, ka me bo, sha boni, a kish bo hazër, sha kish bo, a ke dosmja mirë, a ke aja mirë, buka kjo. Këtë vin më të kesh, o vëlla vjen, he që ty, te, po ta tham një fjalë. Ma e mesha po them, përveç vllavit, bobës, që ke rrethi në shtëpi shka i. Kur mos mendoj që ta do dikush të mirën. Krejt vëlla jem ta rrejnë shpinën. Aj se miri e miri, a knena grupën të marrojnë për mas. Po ngoj vëlla tan te se hale i ri jeti, e ka vakti, pse do sene. Po, a peshe, a peshe s'është e mirë, se ty e po kam unë afet më të kallzue, më të mësu. E mu s'ka pos kush më mësu përveç bobës. Po edhe kë herë shkoj kina për roda, po shka me mira edhe. Tash ty alo s'ka ra, mu po m'bje shpesh me shku në për roda. Ja, ti me po. Si po shkoj në për roda, pe dina ta plesht që unë e di me qiqaj. E vesh po më thojnë. A del, hajde ka. E, po ti. Pja qes qoja të ronë, katran. Edhe ata veç ka dy, ka tre pipine dhe pinolin. Edhe pinolin ata të bo muhabet, shka s'kallzojnë. Se ka pleqnore, ka ata që po pajtojnë gjaqe, e shka s'po ka. Po hajse edhe ty edhe në ditë edhe ty kum janë nisë më të marrë mas veti, shkojmë bashkë, më sanim për, për kur gjo heq. Po le, valla, le se na shti e lodh. Jo, mër bacë, s'jam Ja, lu. ballja, që ka shlije? E, po, po të ndihmoj. Valla, ve vlla, mirë e ki, ki qëtu shej thove. E? Ka, ka të shkejsh, se ashtu unë ka motor mas. A nut, a ku dush, që të shkejsh të unë kam ardhë. A, pishe, vallaj mëson se në nutë që ku nuk i mëson. Atë flitet për mirë e për të keq. Atë flitet për muhabete shka s'nin atë. Beloja, dosma, deka, shka s'ka atë. Të shfar plake vjen atë. Vje ulet ai pleqnori, atë bashkë për fol atë, edhe janë nisi të kallzu. Me foti, shka kallzojnë ata. O, vëllai ki më gënosh. Që zanotin tem që po qes qaj. Se tash më jam martu, tash më mos s'm lojnë me qi qaj ej. Bezveri, po, tash kismet që ti ty e ka pak ka pak qetra ti mësush me qi qaj. Edhe hyn atë të burrat, ngon muhabet, knoqesh. Po, Noda, mëson njeri ma shumë se 100 vjet jetë me posnina. O guri, nga diçka. Shka ti mrena, sa hora, se ja, ku ka pak ftohtë sot, zjo kom vëlloj ma mirë. Jo, dje, ma iq me pas nejtë u kon mirë. Shka ti mrena, se qëta jone po vi, vesh ti marrë qëtu edhe, po vi. Ane, bacë. Haj, shka. Oh, alhamdulillah. Oh. Fol bre. Fol ku, ku ja dha, se unë tranut. Pasha Ato dhe zotin. vetë të njëri, qysh ku ja dha? Po dhe ku ja A se dha? Po veç ka boni motra jote, a? O, unë ato e posh. E, po. Edhe unë pak a shumë unë të ditë. Po unë marrë dhe në për teje, më. Për teje. Po kur t'jam unë qysh më në prezencën tem po fol. Kur t'jam unë aty, o, ngat. Ti hiq për mshile. E kur ta mshelsh ti, s'ko qora dhe aja pa mshil. Se Kush? pasha zotin kë ka shumë për vokare. Jo, jam, aja s'ta loke ty, jo ti njëri për malen. O, po, ngam bre, zot, ngam. po. Na, diqysh do të m'ja bon kësaj pune. Se për mes po të, ej, s'o ka orë ma nuse e re, që na i zotit, bre. Ti se di shka ka ndodhë sabah, shka ka bo vaki. He. Ma se s'na ka ecë nusja ti mirë ki, aja kur që s'hej s'ka ajo. Të kish dojë nusës ti thonë ti s'po di që sen, ti kështu, ti ashtu, të rëdzoj. Ja, vallai s'ban. Ne, po, të më tresone, jo mu. Jo, jo, Se me mu let pe ki këto. Hajtë se e huja ti O, gjuna. jo, bre, nuk ka puna e E, let po, me ty e me ato, unë e ngam çka po tham. Unë ju më thonë edhe në fillim, edhe para darsmës, edhe para se marrë nusja. Se ju, ju dyja keni pas shira edhe para se marrë nusja, nuk ka që se. Po motra jote ka pas shirë, se Po, dreqnit mbarë ki ka prit, ajo. prit, tash tu ka shtu edhe nusja edhe pe gjani ju të na më kap me zveti, po. Nuk është mirë. Moni për se dëni me ma qitë ftyrën e zezë këtë ka thonë. Moni për se njerëz, me, so, hinëm pak në shpirt njerëzve, so fillun me na dasht, që u martu djali, që ky tjetër të rrit, që u bëm shtëpi, e ka ta ka dole, që nusja e mirë, po ku kove kësi nuse, valloj vëmëllime, Valloj 2 s'ka. metra be nuse, pasha zotin e ka zdit thyrën në ditë hej, kur u mbledhën gratë, kur e poshën, a, bravo, a, ke, veç e këshirsha, veç e këshirsha, që shpër reagojnë, ja, që, që, a, po që shtoj mu, jo me llafe, se kur ti edhe ajo, nga Po, mirë që jo, po tham, bre, se- nga, unë e ti do të më menu një farë pune, o, unë e për pa e zonë vetë, e që po fut, e që po ngjet, e që po shtin, e që po, që po këshyrë mi bo të keq, unë e s'muj, motër e kam. Motër e ki, po qaja motër ko më tro, ko më të prish me mue, ko më të prish me djem, edhe rejën ko më ta qitë pi shpis. E qa si kryja ja ko, po, bre, qa si e po, po, poshtra po, është ajo. Ani, ani, po unë, Zoti shumë. pa ullë me edhe me të me full, e me t'ja një dhe sene, e ta shyri ku e ka qëllimin, që këto një diçka atë ndodhë këto. Po unë s'jam të e ditë, nashta ti PD, s'po ti më më kallzu, nashta djali e din edhe ai s'po flet, e vallahi, Jo, Allah, unë e unë sen me se- ren një ka një, sikur me ty qështu, ku me fol me ketë, qërë nga misha po tham, nëse din ai sen, nëse menon që ajo o të e bon për ndaj farë qëllimi, kallzon bre. O nuk e di, u mush një natë, pi kur u feju djali, e që mërë vesh, që po martu, është ja ka nisë që të sene. Aja ma herët si ka bo këto sene. Ani dhe atëherë pra kë ka martesën pi. Po ti shka E martojnë akut, kësmet, veç do të mjë gjithë një farë, një qare. Ai më që s'u që korr, po bile s'ka fol. Unë e krejti kom bo vetë gjithë. Ama keni zonin e herë korr. Ti kom prit motra tjera, ti kom prit doje teze, ku Oh, zonin pres ma keni. Oh, po, nga Kur u bre, bonë se, unë e pa, nuk keqe ka- që ta është? Nuk është be puna të tjepa, nga mirë që po them. Ajo, nëse o punët e martesë, pro do të me menoni. Do të me menu mirë, e mirë, e mirë, se pasha, se vetë në kështu nuk shkon. Ej, Valla, halo, do më na qit qyrën halo, e zejs. po të bësha po thonë. Ma mirë, ma mirë pe, pe, pe jetoj vetë, e pe gjoj ku në qëllimi, edhe pe kry punën vetë. Mas më me mro, ma mro, po e pasha zoti s'ni. Ja, po që të ma keni pru. Që s'jarë ke Unë- marrë, më thonë ty shka mos? Që Jo, s'jarë be ke mu shumë marrë tha, gjatë të mu shumë fjallë. tha, kur gjë, mu Jo, se jo, ke kur gjë është ta vllau, rrej, ke asi, po. sofrën ta rrej, jo, kur gjë s'ton. Po, ne, ta që Ja, njeri thot, kanë se janë na nervozohet, përgjithë. tash do të me shyrë edhe për shka. Po, kur ta di qëllimin, ama Se nga mirë. ju, ja, që si si te edhe aja. Hajtë, Nga se s'është mirë. ma e mirë. Unë me ty mirë me vesh, masanej, të foli edhe me të një herë, ta shimi çka po thet, nëse muj me zbulu në sen që e ka që aty që atë cak, e ka uni cak, atëherë vit kallëzoj. Nëse sa si, edhe ti munau pak me gjetë, me blet diçka, edhe unë, edhe pe mshelmi këtë O, muhabet. Allahi. Punja punin nga mirë. Dy tre vjet e kanë lyp. Pasha zoti që jap ti, që them hajde për hajku. Në në shehër ja bëj për hajr, për hajku hajde merre. Tup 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 dy tre devë ne ta merr. Në kohë që aty qëllimi. Valla, Po unë jam keq të aty. tut mos e të ditë nëse tjetër. Që kjo të më hongër mua. Qa ka me ditë, mërë, E, qa po ka nuk- me ditë, aja pa ja. e, Ja e, zem hece mos plot e ma veta, men. moj mikreme, Hec, me ditë hec çka e mos tjetër. ma menën. Hajde Moj, mos ma. zote, po, hajde. Pa diçka, që të llofe unë e ti. Kur kush mos ta di. S'ka me ka Pej me po. qëti momenti, veç për qelle, për qelle, kqyre, kqyre, shka po ban, shka po thet, qysh po lëviz, ka po hen, ka po del, edhe unë e qashtu, edhe i bim fije. A u kry, U kry, u kry. hec, hec që tash, hec që tash, Që e do unë, punë të mija e ti. qashtu. E Hec, ti u hec. konë mirë atë me motër tonë më mirë pak. Po e tash dhe që ku me fol, qaj, ti, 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 aj, edhe. edhe këto gratë, për me, ai patus po bon, e me, me edhe me tu edhe ka njerë edhe hesë po bon, në ta ha drejtë, në ta ha. Çka me bon? Ja, po, po i sekunditën në që punë dhe që të se? Ha, e kthej unë, ja, po e kthej unë, ja, po i si e lau. Ha? Ha që e di unë. Hop! Hajde më. Hajde pak, i kem një dy llafe me ti. Hajde po të pres. Hajde të fol me mrena. Hajde mos u vono. Hajde më. Çka ka më më thonë kjo mua, thu? Ku me ti qa ka shtja e shtrika? Shkoj anë. Po e vëlla shumë thire. Vallahi, të thira pe, se të ditë kam janë nisë mos more. Qatë shumë, që kom një llafe. E fjalë, hi se të ditë kam janë nisë mos more. Ajde nëse pe dikoj se sa kesh të menu, diçka ma hupe kitë haberin. Po, Po. E vallahi edhe unë të menu, të kujtu, e të menu, e me punu, e, e, e me, me gjallnu, po edhe jo po ma prish një kej. Ja, po e, unë s'po të prishi sa në hesh, po kejt gruja jote. Pra bravo, po që të po thujnë kejt, edhe gruja që ashtu, tash janë nisë edhe nusja tha që ashtu, edhe djali edhe ti, e kuna mi besun, ha? E unë këtu si kam bo, vëllai vëlla. I ka bo nusja jote. Pi nusës tone të më rrok mu, ja nisi mu edhe rejës edhe djalit, në t'i bom tash. A është e vërtetë që ti je dalë, nusja se ma mirë, në sa ba të Po. fshi atë shkate o burrë, Po, je dalë i ke thonë, shka kja i fshinje, po s'fshinjet kështu, po s'bohet kështu, ti s'po dishe kështu, ti s'po dishe ashtu. e tash ka Prit, dalë. prit, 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 halo se krejva, prit. Ai ban mendi që ajo nuse, si ka shumë frikë që ka ortën. Ajo ban mend që ka marrë, e këshirë me, me, me mbrojt, pa ajo bëtë që u qurë, ish pa i thonë kërkush. Ish shu, i kishë nejt, e ti me nejt për me krye nga. A, ka dalë. Krye për krye, i rri Mu me one. llafe, Mu me llafe mos më gjuj. Kam dalë jashtë e kam bo të fshi, kam thonë halal kuf sa mirë pas ke fshi. Ja, Po, jo, mre. e që ka shti, se tani erdha ajo shtriga jote, e ma, ja bëj ke nusës, s'po di Ani, që me fshi, da. ani na knina. Çka ka rrajt ajo, unë nuk e di. Po, va. Ja. Mas pari qëre sa gabime i ki, mas pari ke thu shtrik, nëse mi e, që unë e kam gru, edhe ti s'ke të drejtë me thonë, e ki shtrik. Një, Çka e është? dyta ke thu pa rren, e s'rren e se, Sa po ka rrejta? gjeni ma, prit, prit, ka gjeni ma thjesht gati ke më në ajo, që ja unë i kisha dita rren dhe qët, ja kërkoshit. Ai se të po ta pshtjell ke edhe ty në kom, valloj. Thua, Po, ty be. e vallahi këtu ma pshjell, pra ka, ka me dash që e pshjell. E kush të e pshjell tu, unë e kom qëre, unë e se kom di, edhe e kom lanë dhe sot. Veç sot e tuti, pasha zotin sot e mas. Mo, unë nuk lë. Nga mirë që po thu. Hajde, A po. bën me më kallëzu ti mu? Po, po Po të po kallzoj. veti si motër. Pa kur gjë, pa Hajde, po të pjesë, pa- kallzoj çka po di. Ku mua, a, a ma hati mu një farë qëllimi, a kina, a kina i farë qëllimi, a kina i farë një diçka që po do me bo, e s'po ta merr menja, ta po munon me kësi farë sene, me, me, me mrri atë farë që e kin mene. Kallzoj vllave, vllavi për ty që e arrit bashkë, ti ti ti, ti që duhe, unë do e, kallzo. Ku, ku ja ka dhënë? E ku ja ka dhënë çaj gruaja jote vëllai jem? Se unë mi jo me dhonë diçka për mi bo keq korja. Kur ke dosmja, unë më dash më quhe me ta vesh djalin e vogël. Pse? Sa herë nusja jote, tu flej, unë jam qun në sabah e vesha djalin e erdha e ta thirra nusën me def. Që ka bo nomi? Qysh Po më shka bo ka një nomi? veç e ke thirrve? Mue, një ditë para se mu bo dorsma, shka së më tha? S'po më ndihmon, s'po më bën, s'po më kthen, s'po qosh herët, s'po fshin, ki... On, sha të baja? Gjithë këtë shpit ishe veçaja të fshin. Jo vlla, jo, këqyr pak, hapi syt. Se mirë është mi hap sytë pak. Ane vrane që hajde, hajde që pe mo, pe zonë që pas ka faj gruja. Po nusja, çka të boni nusja, për çka? Po çka i pas? Çka po jo kopësh nusës? Jo, jo, kur hangrën petlla, jo, ti s'pi han se i ki qitë, i ki dhe di që që llofe. Ha? Po, Se ti e në çka, shumë s'ke? Po, unë nuk të e. isha leje, mo, ti që që Po, që jo, jo, po më se shumë. s'pe lo? Jo, po du të me lonë, se unë jam këtu. Shpi është e jemja. Ti je derës huj. A se ju që, a se jam ja, e babës a e nënës. Ja, një të këshyme po kush me ma, të këshyme kush. Ti, a je derës huj, a ki me shku më martu. Sa do nesër. E ajo mu kallzu mu kur, kur martone mu ma kallzu mu e derën ka e kam shpet e ama? Ja, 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 s'ma merr mendja që ka thonë. Ja, ajo. ja, Kush ka thonë, bre, kush? Më ka thonë, me nusja jote, Ja, po. ja, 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 si është vallahi nusja, ka thonë. nusja nuk ishte llofë, mos janë gjithë se është gjuna. Ja, Po, nusja vallahi, jote. po, a nusja jeme, po qashtu si nusja, Ma nusja, bëj ke nusja. derën e ke që të, lën sabah, natën, ditën e dorës pës ma ka bo, mos ja visha djali ma ka bo. Shkam kjo orë me def mu, dera ku është pak se mos net jashtë. Ajo mu po më kallzu shpejt e me shka bëja. Prit. A është ma mirë na ma marrë vesh? Unë E nuk mos jena me vesh. dole keqe në këshi, e në ma hollë, Ka dol, ka Po, dol. s'o një. ani, kanë Ka dalë, dalë pi kanë dalë, grustone. po na, a është mirë me ulë, apo do me ulë këtë bashkë, e me ulë, e me bisedu, e me jaci njëri tjetrës, edhe une, edhe gabimet e mia, edhe të tuat, e nashta veç na mujna me kry vet. Kur kur s'bje me ti me, me, me ti kry. Na s'më mormi avokat për për tjetër për tjetër e, qytet atje. O, E me orë me në ditu punë të drejtni tuna. të di bonu që jute, shqip shkët jam të thonë. Hajde Po që mos më rrëg mërë mu për Po ato. ani, ani, që pe që numse, Për kush pi sa- bëj ka gruaja jeme. Po jo, Po mos pse se ka me ti- kesh kërkush rena, Po pse ti s'po pse ti s- pse ti për hatër tënde s'pe doron pa? Pse po ju quhesh edhe ti me la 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 la, ha? Po me po mos më çu me ajo ty në qofë. Pse s'vjen me më kallzu ti mua, më thonë qysh tu? Po me të kallzu ty ajo të rajnë në sy, o vlo. Nga mirë sa po të them. Hajde, fol. Prej ditës së ko ka shkru me ju përcjell. Ty, gruan tem, rejën tem, djalin tem, krejtve. Se unë se kum di që unë e di qëtu, se me pas ditën në më ti kështu ja kësha po. Pro, unë nuk e lo me më shku ftyra jeme, e këto vjetë që kom punu e mënu për këtë shpi. Prej sudit, mo pasha zotin që me dola as me punu, as një krah drum me bo. Kom ju përcjell e ta këshyrmi, qaton që ta zonë. Ata thëmë e një fjallë. O, thuj ti sa dush, veç qaton që ta zonë, se tash unë kem bërë të mblu më pak të uni. Mo në këtë shpi nuk ka vend, koft gruja, koft nusja në koft shtet. Kaq. E ngëm tash. Hajde Po po, të kallzoj. fol. As unë e as nusja e ri që ka orë. E as jam nuk po nasa. Po besa as te. Po keq të dredhit është i bo gruja jote. Unë nuk myta me të thonë. Okej, po a do të me të besu në ty me të parën, a? Po dhe aja po më thet për ty qështu, që të s'me i besu? Ngam. Unë i kom i besu veç vetë vetës. Qa thonë që ta nëson, qaja e ta ka hëngër, po të ka Edhe hëngër. këshyre. E s'ka më ke shpi, ma hëngër buk me mu, jo. Që kaq. Pro, u kry me mu. Nuk e kam një jetë me zgot me ty. Moj mend që të llofe se nuk ti tham mo. Kaq. Desh rri, desh hec. E liri. Po quna, nëse se kam fort haverin me nejt këtu me ty, më ngush shak ta thon gruja jote për mu. Heca. E me në për çdo fjalë që mi thove, mirë. Se motër kërkër s'bohet. Mm. Më pason dikushi. Vjet dita dhe dësh me përqell gruën, motrën, djalin, rejën. A thu, shka bojmë në ato shtëpia tjera që i kanë nga dy tre nuse, e, e kanë komni që i kanë edhe dy gra me një shtëpive. A? Pse më në këta të met nuk menoj ma larg? Ja, me emën të Allahit. A ku me zonë? O ku me zonë ka ka shkru me i rujt një ka një. Edhe s'ko ndryshe. S'ko kthe mrapa. Po dojnë, qështu kanë me qenë. Qështu në tjetë. Qështu kom jam.